është më së drejtë kjo vërejtje ose kjo vëzhgim, le të themi, sepse është e vërtetë që numri i vizitorëve është rritur ndjeshëm në Parkun Kombëtar të Butrinit, por jo vetëm. Ne kemi parë që edhe në qytetin e Sarandës, por edhe kudo në Shqipëri me rastin e vaksinimit masiv dhe me të gjitha masat e marra përgjatë periudhës së pandemisë, ne kemi arritur të marrim frymë lirisht dhe sezoni turistik mund të themi që do shpëtohet më në fund. Dhe kjo jep një sinjal të mirë shpresë për të gjithë ato biznese që janë të lidhura ngushtë me turizmin dhe të gjithë ata sipërmarrës ose më saktë punonjës të cilët arrin të fitojnë bukurinë e gojës së tyre nëpërmjet turizmit. Dhe Butrinti është ndër ato asete, ndër ato vlera të trashëgimisë kulturore, ku ndërthuret më së miri, më e mira e AIK-s së Shqipërisë, pra më e mira e turizmit të Shqipërisë. Ku jemi me shifra? Domethënë se e njëjta periudhë si sot një vit më parë, jemi më mirë? Atëherë mund të themi që një vit më parë ne patëm rreth 30,000 vizitor, çka bëri që natyrisht të ishin shifrat ulta krahasimisht me 2019 kur ne kishim 236,000 vizitor, por duke parë ngushtë statistikat që kemi patur për këtë 6 mujor të parë të këtij viti, le të themi afro, ne kemi gati rreth 20,000 vizitor pothuajse tani në këtë periudhë. Pra, kjo tregu që është shumë më shumë me çka ne kishim 6 mujorin e parë të vitit të kaluar. Pra kjo do të thotë që pritet një ver me më shumë turist, pritet një ver me më shumë fluks, natyrisht që ne jemi gati në pararoj për të ofruar më të mirën tonë. Zotë drejtor, përqindja, mund të themi janë kosovarët, kemi nga Ballkani turistët, shpërndarja? Risia e kësaj vere është se jo vetëm kemi nga Ballkani, pra turistat fqinj të vëndeve për edhe, por kemi patur dhe turistat e Europës, pra me hapje në kufive, kemi patur dindje të turistave anglisë, turistave spanjollë që më së shumti kanë ardhur drejt Shqipërisë për ta parë si një destinacion të ri për ata dhe për të parë diçka ndryshe. Pra le të themi që këtë vit turizmi është gjithëpërfshirës, pra nuk është vetëm turizmi që ne kishim vitin e kaluar me vendasit ose me fqinjet tanë, por kemi edhe një gamë më të gjerë dhe shumë llojshmëri të vendeve të ndryshme të cilat zgjedhin të vizitojnë Butrintin. Faleminderit.